God. Paul, I'm going to go to the house. Atmosphere important. Atmosphere maximum. Maximum, 30 pack machine. A jak jeni mere po vota? Po mere po vota dhe me sharri drun. A çu çu të dia po. Merhaba. Ka bukur atmosfera këtu. Oh zot, ne un jam Emine, Emine. Po. Emine. Hajde Emine. Po. A për jep gaz pak apo? Po po. Un jam Emine prej Turqie. Po. Un jam shqiptara, shqiptara. E turkish? E Turkia da, po! Ku i kimo steqet! Hajgara, hajgara, po bërë! Ja, mëra, hajgara, banë edhe pak ju u disponuse. Po, po. Feste! Ne në Shqiptara që jetojnë në Turki, po? Kemi arë sonë të këtu me qaldis. Me qaldis. Ezo, a vit i ri? A është vit i ri? Jetë të marë, si. Po vit i ri, normalisht. Kosh? Tet marsi? Veti, a është vit i ri, thash jo tet marsi. Me inversion të vendem, i kina nëru vendet nëjë. Unë falni me të kupës. Unë e baj humër të kapat, jetë më të në. Unë nëjëm, mësë më zgata shumë, kam pru mi erkat dashtë. Po vlozni ta? Po, ata bojnë gjymysh, are shumë din gjithë qatë. E po mirë, bashkë për vit i ri, me nëzi për i presim. Po që, Adnan Abej, Bajram Abej. Din diçka tjetër. Po. Ne jam këta din gjithçka, gjithçka më. Po hajde, hajde se vit i ri. Hajde. Atë do të shkalti, shkalti. Shkalti. Oj, motra turke pa mushtjeqe, edhe na dimi që kom qështu. Ej, mi sene, diqka, adin pos nuk di bash mirë, adin e hëpjtire vete kështu, por, dhe qëtoa? Jo, këta di gjithë shka me po. Murat, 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 murat. E vetë atë nënda. Adin, murat, murat, murat. Oj, motër, për mi që kontë edhe na dim që shtu mi që kontë, për tjeta sen a dina i sen. A, vrëma të bërë në hëgore, tjena fërë. E, Milan, në së të në minë së të të bëjnë varë. Mullaslar, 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 Mullaslar. E, Milan! E, Milan! زمیانم جانم زم های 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 زم آیه مینم
kulaklarım. Habilar. Kulaklar. Bismillah. Adnan abi. Bismillah. Adnan abi. Bağırılar lan. Habilar. Adnan abi. Adnan abi. Adnan abi. Adnan abi. Adnan abi. Emine. Çok güzelsin. Emine. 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 Canlan Emine. Emine. Emine, Emine, aman Emine, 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 canım Emine. Haydi! Abeyler, abeyler, abeyler. Stop, stop. Nanlar. Naim, stop. Naim, naim, apja u shek kryu që kjeft kuqe. Pa dhe une po që ditna, pas din shqip kur gjon këtar? Dini me shqip na i sese për qështu u kna që me se lolla. Naim, ha? Qysh nuk din? Naim, që? Qysh ta naim shqip? Naim na shqiptar? Naim shqiptar Turqis, kemi ardhë me festu me ju me bashkëzuar. Pa shqiptar. Gëzuar, shqiptar. Gëzuar, shqiptar. Eh, mirë se vjen o vëlla, mirë se vjen o vëlla, sot e për gjithmo.